edhe pse ne ushqehemi njëjtë me një familje, ne kemi hasë që personat ndryshëm në familje kanë gurë, ndërsa anëtarë tjerë të familjes nuk kanë gurë. Këtu ka të bëj pastaj edhe predispozita gjenetike që disa pacientë kanë për të kriju gurë. Përbërja e gurëve është në 3 lloje, kryesisht, për me specifiku. Kjo ka të bëj tash më shumë në aspektin profesional, kjo nuk i intereson pacientëve, po gurët kryesisht krijohen prej yndyrnave, prej yndyrnave dhe prej mineraleve që depozitohen në qeskësën e idhëzës. Idhëza është një qese, e cila është e krijuar me grumbullu langun e mëlçisë që quhet lang biliar, i cili është përgjegjës për zbërthimin e ushqimeve. Kur ne ham ushqime të ndryshme ose me proteina ose ushqime të bollshme, e të ne në Kosovë ushqimet me karbohidrate, me pite, me gjana janë pjesa dërmuese e ushqimeve. Ato kanë nevojë pastaj për substanca acidike dhe baza të forta, qysh është langu biliar, që me utret. Edhe në të këtilla situata, kur ne ushqehemi, pas ushqimit idhëza shtrydhet, e nxjerr langun në zor për me mundësu zbërthimin e ushqimit dhe tretjen e ushqimit. Në disa pacientë që nuk hajnë shpesh, hajnë rrallë, dhe lëvizshmëria, motiliteti, lëvizshmëria e idhëzës ose tkurrja e idhëzës është më e paktë se të personat e tjerë, atëherë aty favorizon qëndrimin e langut kohë më të gjatë. Kur langu qëndron më gjatë në idhës, e favorizon precipitimin ose grumbullimin e lymit, fillimisht lymit ose lloçit në mënyrë popullore të përmbajtjes të biles, të atij langu që prodhon mëlçia, dhe ajo me kalimin e kohës pastaj bëhet e rrumbullakt dhe me lëvizjen e idhës bëhet në formën e gurit. Kjo është një sqarim se si mundet një guri me u kriju të një person.